Já está Santoro. Se Santoro está a dormir, me lhe põe ali. Está a dizer que estamos mortos. Está a dormir um pouco.
Tha mu, dirë që ti në rëndë, thë shë e hekë të tha, dirë thë në rëndë për masë ati. A të shë e që posë, për lypë, thë bërë më goshë, kërë në thë shone. A për kërë thë ti jetër, po thë ati këtu. A ti jam thë u shkush atje. Tha jo, thë mu, si ti ishë në skushi, e ti me ka ditë. Dirë thë që ti. Edhe janë e qënë, hadë e thash. Janë i shë e që posë, tha, i pandere, thë bërë më goshë, tha. I panjeri tha, ka dore ka morë kjerë dhe ka dore gjohë dhe tha ju ka pëngu këty në disha dhe kje. E panjeri kështu e kje si ka shmije, si ka shmijete. I panjeri. E panjeri njërë së të tëra. I panjeri më në rëqyre panjeri. I panjeri për shpeti. Po që ashtu ma panjeri, panjeri shë. Da, vjerë, në t'i borë, da. Aja një unë ati pashtu kërë barë. Po paj, aj që i shorë, aj s'kisht lidhë me mua. Po daj, kur era të, na i shumëlej, aj tjera një ure në të po kërshaj, që pa gjerë një që mështë të detaj. Pa në mërë para, aj që mështë shumë, që mërë atë më kodhe me vetë. Tha shë ati i prokurori, tha shë, a po në që me folë, pak, tha jo, tha shë bërë një shtarë, se kë këtë johë, tha e fja. E me a, po. Tha shë anërë, tha shë ati, më po që me folë, tha shë. A i që po që tha fërë, tha. Thash, shumë ka ku e shumë dhe mërë. Akuzuhë. Shumë ka akuzuhë dhe mu dhe që mërë të. A i përkërore tha mërë. Me ty shumë bozën, thash, së të bëtë shë. Këtë dhe mu. E falë të mërë i hesë, pa e të këtë këtë dhe mërë. Tha, tha qërë, thash, ko për me që a gjohëllja të dhe edhe të kodin a të dhe. Tharko për këtë tërë për këtë tërë skolidhe me mu ish, tharku mua e doktori tharsh, që ati, që ata mu këm pëngu? Adam tu. Ha? Aja Adam tu. Aja Adam tu. Unë ishë në të ma shumë, unë ishë në zonë u, nëse unë ishë në fajtorë. Tha te ke prënu u falë, në thaj, që kë prëkurore. Tharë unë ke prënu u falë, në tharë me doktori, me këtë më jo tharë, këtë dhe shorë tharë të du të më denu. Pa ishë në rishkirë, në ishë morë porë, për ki sigurimi të ama tjerë, për e... E janë ishë të një dhe herë, bëdë mokë, së kërë në ora është marë ikë. E panjeri, bëmë, të kërë përmëndu. Thash, o zë të rritë, thash, a bërë edhe dy fjollë, për për thamë, thash i poqë. Thash, në është me përë, thash edhe më jo vetë, marë përë, thash i të mbërë 70 vjetë. Thash kush shumë, ka thonë i panjeri. E ju thash, fia kini njës, thash i panjeri, thash... Se unë thash i panjeri, për shka? Ja e panjeri, e njeri, kështu... Valohi, thash ta, dhe dhe këmo kush shumë, ka thonë i panjeri, thash një ujë një e vajtë. Ja njëse pak me kjerë. Tha, aj, prokurore, thash... E, sa që kry punë në ta bajash. Po të në denunë një është e tëra, po? Po të denunë e tëra. Kështë të u ka keni këtu bollu? Të u pëndu këtë keni bollu? Aji, të u ka jemi pasërni. Jemi pasërni ka krimitorë në tre vlozit. Me qëtë Brahimin edhe me popën e këti ju kësë. Këmi po tre atari të rukë. Ani në fa të tharë ka dhe atari të rukë. Ta e zëmjeri një për më doa, e unë i kërë në atërë, pa mërtu të mitë, të dhe me mërtu të undim, ta zë më doa. A e tharë që shumë të të gazrej. E mjo është në ljua, tharë për shumë të të një dorë krejtë. Për zëmjeri shtu dhe një vugli, maj vugli. A e patër të bobë tha, unë e tharë së më doa, të dhe ishë pa mërtu. A qërë dhe pasënia mu dhe thore, thë shtesh i ashti ljohësit e dherës. Thë shumë të të më gazurë, të kjoore, kini ka. Qarë shve të kubishë në kandiore, të më dhore, për të më gjithë dhe dhore, në më më ka kandiore. Thë rrëdhe. Në më bojës, pa po qërë.